Ja ka vro dojen, ja tezen, ja nipin, ja nonën, ja bobën, po mbi gjitha, a nuk na kanë largu neve prej shpijav tona? A ko krim ma i madhë se sot ta ban dikush me ordhë, me tarxu piramiden e jetës tone, me thonë hajde boju prej shpis, ta kanë koll shpin. Dhe kollja e shpis ashtë borazi si kur me ta vronë një antor të familjes. Prind të mimi kanë kidnapu në sofali. Nonën e kam të zhdukur, kanë shku familjarë tu në mramor, baba ka shku prej sofalis, dothë, në përbor, e derin mramor. Po so miliona shqiptarë kanë ecë e kanë shku derin hanë të lezit, derin Shqipëri. Unë e kam bojë intervista që ato vojzat ato unë me sigurisë kanë qenë të lindura në lufta, këni lindjo. Këni pos 2-3 vjetë, ha? 6 vjetë, sa nipin ta me kam tash 6 vjetë, Denisit, 6 vjetë, aq kanë qenë, dhe me thonë, imagina, në përmal, të ikë në përmal, kam bo në intervjis një vojë sa jo 6 vjeqare prej Mitrovicës, ishin nisë në Shqipëri. Thëjke, thashë, qka mas shumë të, qka të ka metë brengë, kur je ikë prej shpisë, tha o bre ma kanë vro dhe mocen. Me rëme men, me terrorizu fmin, javë kanë kolë shpinë, ja kanë vro dhe edhe mocen. Tjetra, kam boj intervjis në verivën e Mitrovicës, një grumë ka të regu për herë të parë, burrin e ka posë doktar, hynin internet e shef një këthimin Kosovë filmin që kemi bo, ashtë suedesht shqipë. Tha Milaim, për herë të parë po të tregoj, kur kam shku tha me morë kufomin e burrit tim në morgë Traovecit, burri jam tha nuk e ka posë krytë, krytë e ka posë një keset najlonit. E tash, ashtë foj i këti brezi, nuk ashtë foj i këti brezi, foj kujnë ashtë, ashtë foj i politikanëve tonë kriminel, që nuk kanë shku me naqu neve klas, me mojtë ligjerata, me fmitë tonë, me nëzancit tonë, me ju tregu që ka ka bo Serbia në këtë venë, dhe mbi bazën e kësoj blejti sa dush si biznismen produktet të Serbis, kur hënë, a i djali, a i vojzat të të më falë, për në këtë produkt nuk e blej. Konë Gjakov, një supermarket, në Gjakov, kur mrena ati supermarketi nuk ka hy një produkt i Serbis. Do me thonë, na duhet me kryu vedije në njerëzve tonë, që ku shkon me, ma bojnë mu, nuk muj me jetu në pa plazma, plazma keksa, po qështë mundesh me jetu? Shife, e kena bojkotu Serbinë, për herë të pari kemi të regu Serbisë që na të bojna kapsë. Edhe kena bo kapsë, ja kemi bëjtë nëmë.